Familje Hymerllari është një nga ato shumë familje rome që jetojnë në kushte minimale, me shumë mungesa e halle mbi shpatulla. Kam 4 fëmijë. Unë 2 fëmijë I kam të smurë. Ato nuk flasin, nuk nin. Në ato nuk janë për punë. Daimi, fëmija I vogël I familjes Hymerllari, ndërsa po loste me shokët e tij, humbi ekuilibrin dhe bie nga një lartësi prej afro 9 metrash. Të tronditur nga situata dhe për më tepër pa para, çifti Hymerllari menduan për Anila Prendushin, që nga thjesht një punojse e bashkisë, ishte kthyer për ta një mikesh, që gjente gjithmonë kohë për t'i dëgjuar dhe ndihmuar me aq sa kishte mundësi. Nevojiteshin pllaka titanium plus vida, të cilat nuk I dispononte Spitali Shtetror I Shkodrës, dhe ishim të detyruar të gjenim një mënyrë që t'i blinim në rrugë private. Kam vënë në dijenjë drejtorinë e shërbimit social bashkisë Shkodër, e cila ka shpërndarë gjithë informacionin të organizatat partnere të cilat japin shërbime për qendrat. Një nevojë emergjente, perëndi e thirrja Anilën dhe Alketën në një detyrë të veçantë. Bëra një përmbledhje të shkurtër me informacione të përgjithshme dhe e përcolla tek donator të mundshëm të qendrës Chelsea. Në momentin që unë po dila nga spitali, marr një mesazh nga Alketa, që më thotë që e kemi marrë okejn që të kemi blerën e këtyre materialeve. Falenderoj juve, Anilën, shoqatën, faleminderit për jush. Para dy ditësh, ka ardhë dhe ka bërë grafinë e fundit, ka shkretë mirë dhe ka fillu të esësh normalisht si tanë fëmijë tjerë dhe për pako do lozin dhe jetojnë si gjithë tjerë. Jemi mirë njohës që se cili në kohën e vetë, në mënyrën e vetë, po jepte ndihmën e duhur.